një lajm Tronditës, babai vret foshnjën me shiringë. Një baba vrau brutalisht vajzën e tij 8 javshe dhe është dënuar me burgim të përjetshëm. Michael shkaktoi dëmtime fatale në kokë dhe disa thyrje të brinjve vajzës së tij, duke e tundur atë. Ndihma shpejt arriti në shtëpinë e tyre dhe vajza nuk po merrte dot frymë dhe nuk i rritte zemra. Një ekzaminim pas vdekjes më vonë tregoi se shkaku i vdekjes ishte një dëmtim i kokës dhe mjekët besojnë se kjo ishte rezultati i lëkundjes. Edhe pse ai mohoi akuzat, provat nga nëna e fëmijës treguan se ai nuk kishte durim me vajzën e tij dhe madje ishte përpjekur një herë ta ushqente atë përmes hundës me një shiring gjatë natës. Ai ka qenë i dhunshëm me vajzën vazhdimisht. Në 4 shtator ai theu brinjët duke e shtrënguar gjatë ushqimit. Në 10 shtator, kur po ushqente vajzën, ajo pësoi një gjakderdhje në tru dhe babai 33 vjeçar filloi t'i jepte frymë gojë më gojë. Në fillim të kësaj jave, gjykatësi bëri fajtor për vrasjen e vajzës së tij, ndërsa nëna e vajzës u dënua për lejimin e vdekjes së vajzës së vogël. Babai u dënua me burgim të përjetshëm, ndërsa nëna 22 vjeçe u dënua me 2 vjet e 9 muaj burg. Kontrolluesit mjekësor gjithashtu zbuluan se Hall ishte mavijosur në trurin e saj dhe palcën kurrizore nga brinjët e fraktuara.